mendoj që këtë sezon po shikojmë një Manchester City që po rikthehet sezonet e kaluara, do që di sezonit vjeç është shumë problematike. Dhe do zgënjen me të drejtën Liverpoolit, jo përveç fundit së djeshme, por për historinë dhe për të gjitha të investimet që ky klub ka bërë. Dhe ka harxuar miliona pound dhe euro dhe në këtë sezon domethënë pothuajse. Si shpjegohet kjo paraqitje e Liverpoolit? Kurioz jam. Nuk e di, ndoshta edhe këto afrimet kemi shumë afrime, shumë domethënë për e humbën dhe lojën e vet dhe lehçmërinë e saj. Domethënë kryet e reja, pavarësisht emrave që mund të jenë lojtar hyje ose të nivelit lartë, duan kohën e vet e ambientimit dhe atjes që kemi edhe të Gjermanit, që nuk është se pa dhënë maksimumi dhe po adaptohet me klubin. Kështu që mendoj që duhet gjenë zgjidhje sa më shpejt sepse është një emër i madh dhe investimet në mëdha. Kurse mendoj për Arsenalin që ndoshta këtë sezon kur është më civil dhe më konsoliduar dhe besoj që do jetë një nga pretenderët për përfitimin e premjës. Ndërkaq që një koment doja nga ana jote edhe për Manchester United. Manchesterin që mbajmë mend ne kur jemi rritur, se City vonë është bëri fort. Po kur themi Manchester, unë pak të mbaj mend Manchester United, nuk mbaj mend Manchester City. Një koment për United? Është e vërtet, por Manchester United po kalon situash shumë vite ka që ne nuk po shikojmë Manchesterin që ne mbajmë mend dikur. Është një Manchester që ka shumë oscilacione trajnerësh, po gjen një stabilitet nuk ka pas. Dhe ndryshimi për mua është që Manchesteri ose drejtuesi të klubit nuk është se po gjen një Ferguson të dytë. Nuk e gjen dot një Ferguson të dytë, por të paktën japin kohën e duhur, sepse ndryshimet e shpeshta të trajnerëve pikojnë shumë. Dhe në filozofinë e lojës, dhe në atë që klubi ka dhe emri i madh që është. Thash, janë probleme që është për të ardhur keq klube si Manchester United që kalon shumë vite në gjile dhe nuk gjen një stabilitet që ato kanë pasur në vitet e kaluara. Qartë, Andi, shpejt ndeshjet më të rëndësishme në Premier League, Manchester City Liverpool 3-0, Chelsea Wolves 3-0, Sunderland Arsenal 2-2, barazon kreu i renditjes dhe po përmend Tottenham Manchester United 2-2. Një koment i shkurtër? Shkurtër fare. Që të hidhemi tek Serie A pastaj. Ose tek La Liga, po. La Liga ose Serie A. Manchester City bën detyrën, e quaj bën detyrën sepse Liverpooli nuk po ndron fare këtë sezon, e kanë deklaruar dhe e pash dhe ndeshjen ndjem me shumë vëmendje. Është një Liverpool kaotik, të cilët është ajo që tha dhe Isti që lojtarët e ri që kanë ardhur nuk po arrin dot domethënë që të mësohen me idetë e trajnerit, të kuptojnë ndoshta edhe fanelën se ku kanë ardhur, sepse është një klub shumë i madh dhe këto vitet e fundit i ka dhënë tonusin kampionatit anglez dhe kampionatit domethënë Evropës. Por Manchester City i Pep Guardiolës po rikthehet. Lojtarët e ri po kanë dëshirë që të fitojnë me fanellën e Cityt. Trajneri i Pep Guardiola pa diskutim është një nga dy trajnerët më të drejtë futbollit botror, me futbollin e tij, me stilin e tij. Dhe ishte një ndeshje për të shijuar dhe pa diskutim që City e meritoi, e dominoi dhe meritoi. Ndërsa Arsenali është surpriza e kësaj jave, të ta quaj unë, pasi barazon 2-2 me Sunderland. Dhe kjo tregon edhe herë që kampionati anglez është një ndër kampionatet ndoshta kampionati më i fortë në Europë. Pasi Sunderlandi jo vetëm që e barazoi, por aktualisht ndodhet në vendin e 4. Në vendin e 4, po. Një pikë dhe është një skuadër vërtet e fortë që luan një futboll agresiv me ritëm të lartë dhe ka një luan që quhet Granit Xhaka. E vërtet, shumë e vërtet, haruam të themi. Që sjellë çik Xhak shqiptar. Patjetër. Efekti Xhaka ke çdo ekip ku ka qenë vetë që ka milituar si ke Sunderlandi, ke Arsenali, po pavarësisht që nuk është, por që me paraqitjet e tij një lojtar shumë i fortë. Shumë i fortë dhe karikues për skuadrën. Nuk duhet të le pa përmendur Aston Villën. Po? Me Bournemouth. Po. Rikthimi i Aston Villës afër Kreut, Pesches dhe shkërmoqjen në thonjza të Bournemouth që ishte surpriza e bukur deri në këto momente. Siç pa ta thënë pa të marrë ato pikët që ka aktualisht me skuadrat që nuk i toleroj,
bëri dhe rezultate surprizë, por që tash fillon pikjata, nuk besoj deri në fund, por që Egon. Tani e fundit. Kemi Manchester United vend 7. Ka 18 pikë. 18 pikë. O guri mirë, edhe pse vazhdon, një herë fiton, 2 herë u vet, duhet ta kemi barazon që trajnerit Amorim për humbjet që u bë disa ndeshje që nuk humb dhe kjo është risi për trajnerin. Për trajnerin dhe për Manchester United. Është gjë pozitive. Për Manchesterin në drejtimin e Amorimit, pa diskutim. Tani kur vjen fjala tek La Liga, do ta nis me Andin. Ti e di arsyen pse. Unë them leja Islit mos i lëm me Andit fare. Se Andi është tifoz i Barcelonës edhe e prandaj ngacmojmë çik. Megjithatë me Islin po e nis. Shiko, më duket sikur të paktën nuk ka pasur një ndeshje shumë të fortë La Liga këtë javë. Ka surpriza, i dashur Egon. Barazon Real Madrid. Nuk ka, por shiko në Andi që ka optimizëm. Direkt të barazimi Real Madridit. Më shumë është gëzuar për barazimin e Realit se për fitoren e Barcelonës. Po, për ne. Jo, ishte rezultat surprizë, po dhe nasin që Real Madrid edhe pikë të javë, por është i Real Madridit që dhe mua personalisht të sezon është që po ngrihet në nivelin e Realit që duar normalisht ta që ndryshime trajnerësh, ndryshime filozofie, ndryshime vejtarësh dhe trajneri kone vetë, pavarësisht që Reali është nuk pret dot dhe nuk ka shumë kohë të humbur, është në ekipet më të mirë në Europë, që është gjithmonë të jetë pranë kreu dhe të luftuar për kampionatin. Por tash, ishte një barazim shumë i mirë që besoj përsëri Reali do të jetë normalisht vendja bashkë Barcelonën, që do të vazhdojnë në rrugën deri në fund. Por surprizë me shumë gole ishte ndeshja e Barcelonës dje, një Barcelonë që po të shikojmë përsëri një problem madh pa mbrojtjen, e ka pasur historikisht në mënyrë se si luan, simin e golave shumë të lehtë, si edhe në Champions League edhe dje, por prapë ishte një fitore që i bashkëngjitet e Real në klasifikim. Është një ekip me shumë të rinj, po të shikojmë moshën mesatare, do të thënë jemi kënaqësi të çan se si e klubi integron të lojtarë të akademisë, e bën punën mjaft mirë që ato bëjnë vite me radhë. Dhe besoj që këto do të jenë ato rivalizuese deri në fund. Nuk e di, e pe qa goli bëri Messi te Interi atje? E pash. Qa goli fantastike, na riktheu. Messi është Messi, Cristiano Ronaldo është Cristiano Ronaldo. Por epoka tyre ka përfunduar në Europë. Patjetër. Tani unë dua të citoj çik Hansi Flick. Po. Barcelona nuk do mbyllet kurrë mbrapa. Pavarësisht se për momentin ka një mbrojtje që fut ujë, dhe fut goxha ujë me thënë drejtën, sepse të psosh 2 gola nga Celta Vigo, nuk është e pagët. Dhe do kesh përballë ekipe shumë të mëdha në vazhdim. Celta Vigo është në vendin e 13, siç e shohim edhe nga Reali. Po, nuk ka cilësitë e Realit, Madridit, e Manchester Cityt, e Real, e Parisit, e Chelsea që do përballet Barcelona në Champions League, sepse Barcelona pretendon të fitojë Champions League. Por kjo skuadër nuk do mbyllet kurrë. Kjo skuadër do fitojë ndeshjet në përgjithësi 4-3, 5-4, por do arrit të fitojë. Dhe këtë e tregoi edhe mbrëm me Celta Vigo, pavarësisht se shënonte, e psonte, arriti pastaj sepse mos harrojmë që ka kualitete shumë të mëdha brenda, përveç emrave të ri që të përmendi Isti, që vin nga La Masia dhe janë çuna të ri që vërtet janë virtuoz. Ka një Robert Lewandowski që disa thonë që ka ardhur fundi, po unë nuk mendoj që ka ardhur fundi. Shënoi një triplet dje dhe u rikthye ai Lewandowski që ne njohim, dhe unë shpresoj me rikthimin e Pedrit, me rikthimin e portierit, mendoj që Barcelona edhe Rafinha se mos harroj, është mungesa më e madhe që ka pas Barcelona këtë kohë, do rikthehet përsëri një Barcelonë konkurruese. Dhe do e shijojmë. Okej. Mua më gëzon fakti i rikthimit të Lewandowskit. Po. Sepse kam simpati të veçantë për atë si lojtar, që nga kohët kur ka qenë pjesë e Dortmundit, e më pas ke Bayernit e tjerë, doja të citoja një foto të portaleve, Leva is back. Dhe më pëlqeu goxha. Më vjen mirë për atë si lojtar që rikthehet me 3 golsh dhe i dha një 3 pikë goxha të vyrë Barcelonës që e afron me 3 pikë
me Realin e Madridit dhe ajo rivaliteti bëhet më i bukur kur distancat janë të vogla. Ju ngacmoni pak këto dhe e dini pikën time të dobët Barcelonës, por tash realisht domethënë si Reali dhe Barcelona janë dy nga skuadrat më të mëdha të Europës dhe të botës. Patjetër, po sigurisht, patjetër. Rivaliteti i tyre jo vetëm në La Liga, por sidomos Champions League bashkë me emrat e të mëdhej, na bën që ne ta dashurojmë akoma më shumë. Patjetër. Uroj që Lewandowski vetëm nëse na bjen kombëtarës tonë me Polonin për play-off. Mos jetë gjendje të mirë, ndoshta inshallah mund nga VAR. Edhe duhet të kthejë diçka në La Liga, komplimente Vedat Muriqit. Po, Vedat Muriqit. Një fitore 1-0 Gëdavës, dhe është gëlçënuesi i tretë në historinë e Majorkës me 40 gola. I pari është Samuel Eto'o, i dyti nuk kujtohet tash me thënë drejtën, ndërsa i tretë është Vedat Muriqi. Na bën vërtet krenar. Na bën vërtet krenar. Unë nuk e di, besoj. Kemi foton besoj. Isli Idi do ta majmë se ka qenë në Shqipëri shumë vite përpara, apo jo Isli Muriqi, dhe ndoshta edhe ke luajtur kundra. Tash i ri. Duhet këtë qenë i ri atë. Shumë i ri. E ke hasur ndoshta edhe në kampionat, apo? Ndoshta. Jo, nuk e kam hasur. Okej, në rregull. Gjithsesi kam qenë larguar aty. Kuptoj, ke qenë jashtë Shqipërisë. Një bravo Vedat Muriqit. Isli, aty më qëndron sepse dua të kaloj te Serie A, dua ta nis me ty. Kemi patur ndeshje interesante, Inter Lazio 2-0, Interi vijon qëndron në krye të Series A, Parma Milan 2-2 dhe Juventus Torino 0-0. Kjo është fusha e Islit. Pa diskutim. Po edhe jotja, ë? Isli është tifoz i Inter. Diskutojmë shpesh për Inter. Unë mendoj që kjo javë ishte si thua domethënë sprinte që i kthehet në kryet klasifikimit. Dhe zhënjeu pak Milani sepse ishte një periudhë mjaft mirë, Allegri do bënte mjaft mirë. Kam bërë një ekip solid, kur ndër figurat e atij ekipi mendoj që është Modric, kur është moshën 40 vjeçare dhe është një lider i padiskutueshëm, si fushën lojës ashtu edhe jashtë. Por që fatkeqësisht e javë si thua nga 0-2 barazuan 2-2 me kishte një 90 minutë oscilacione. Mas i pjesë të parë shumë mirë, dominues totalisht 45 minuta, dhe një pjesë e dytë që 20 minutat e parë nuk pothuajse nuk ekzistonin dhe erdhën dhe dy golet goli barazimit parë. Më pas tentoi, por gjithsesi tash janë ekip që do të shkojnë deri në fund kampionatit. Dhe surprizë ishte humbja e Napolit. Personalisht mendoj që Napoli me gjitha frimet që ka bërë këtë sezon është një nga pretendentet kryesore. Besoj që edhe pas kësaj humbjes besoj që do jetë. Por që tash ishte një Bologna që ishte më aktive dje dhe më solide. Dhe një Napoli që pothuajse nuk është se ishte aty ku duhet. Ndoshta edhe këtu ka edhe pak nësitë e veta. Mendoj që mund të ketë diçka me lojtarë, sepse besoj lojtarë me çfarë informacion kam diçka brenda dhe nuk kanë konflikte, nuk e di, ase është e vërtetë apo jo. Por ndoshta edhe këto konflikte reflektohen dhe në ndeshje direkte, kështu që mbetet për të parë. Dhe Juventusi, mos harroj barazimin me Torino, është për të vlerësuar dhe luajtja mirë e Torinos, është një Juventus që përsëri akoma dhe në arën e Spalletit nuk është se është një por unë e kam thënë që nuk është se trajnerët kanë shumë për të bërë në këto momente, sepse me ato lojtarë të cilët ka Juventusi, nuk mendoj që dhe vetë klubi pretendon që të jetë pretendent për fitimin e titullit. Besoj me atë grup lojtarë që kanë edhe Juventusi tek kaqja do të shkojë maksimumi, mos them që këtë sezon do të jetë edhe rrezik. Por ti nuk mendon kështu? Jo, jap drejt Islit ke kjo pjesa, sepse edhe Spalletti kur arriti marrëveshjen me Juventusin, parashtroi që nëse unë arri kaçën Champions League-ën, do kërkoj rinovimin. Më rinovoni kontratën. Nëse nuk e arri dot Champions League-ën, mos më rinovoni. Pra, si thua, ai e konsideron veten në periudhë testi, duke qenë se erdhi në mes të sezonit edhe ndryshe nga trajnerët e tjerë, Mancini dhe një tjetër, më kujtohet emri momentalisht, kërkuan kontrata 3 vjeçare.
Nuk e di nëse Isli ka informacion për këtë pjesë. Normalisht këto trajnerë që vinë, normalisht Mancini apo dhe në emër tjetër, mendoj që duhen kontrata faqate dhe ashtu duhet. Dhe për momentin, Juventusi bëri si zgjidhje medale Spalletin, sepse nuk ishte probleme financiare kuptimit dua kaq, dhe kjo zjatra ishte limituar deri në maj. Dhe ai vetë futet me një test për veten e tij, kuptimin që nëse ai ka rezultate dhe pastaj të bëj kontratën afaqate, sepse ka dhe kohë të ribëj ekipin, sepse ai tashmë ka gjetur ekipin e shit. Erdhi në mes të sezonit, nuk e ka kapur në fillim. Është vështirë që bëj çuditëra, por që ka ndorë ndryshoj module loje, ritmin e lojës, ekipi japi motivim tjetër, sepse ndeshjet e fundit sigur Juventusi është i ndezur tek pjesa e motivimit. Normal, lojtarë në kvalitet ato kanë. Kështu që mendoj që do t'i japi një shkëndim nga Juventusi. Unë kam besim ke Spalletti. Okej. Kam besim ke eksperjenca Spalletit dhe besim ke Juvja ke merkato janarit. Okej, do ta shohim në fakt. Ngjelet për të parë. Ngjelet për të parë. Nëse ti e di që merkato janarit është shumë e vagët. Nuk diskutohet. Është mund të gjejmë shumë alternativa, por mund të klubet të mëdha që mund të japin zgjidhje diçkaje. Po. Unë kam besim të disa, përveç trajnerit Spalletti që është pa diskutim një emër shumë i madh, por kam besim të disa emra që janë aty, mbi të gjitha një Don Zhegrova, i cili u fut në pjesën e dytë në ndeshjen kundër Torinos dhe i dha tjetër impuls lojës së Juves. Është vërtet një lojtar virtuoz. Dhe unë mendoj duke hyrë në mekanizmat e trajnerit Spalletti, sepse i kam dëgjuar deklaratat e Spallettit që ka thënë që projekti im do jetë shumë edhe te pjesa e Zhegrovës, do t'i japi shumë rëndësi Zhegrovës, mënyrën si luan futboll Zhegrova. Inshallah e kemi thënë këtu që të kemi të gjitha gjendje fizike, sepse anën teknike e ka goxha të lartë, dhe besoj që do bëj goxha mirë dhe është një kënaqësi dhe krenari edhe për ne shqiptarin që të shohim një lojtar shqiptar. Sigurisht, patjetër. Që të veshë fanella e Juves, një ekip i legjend. Doja të shtoj diçka ke ndeshja Juventus Torino. Po. Derbin shqiptaro-serb Ismaili Vlahović. Po. E futi Vlahovicin në xhep. Po. Ismaili është në një super formë. Jo, me të vërtet, është ndeshja më perfekte se ndoshta edhe në shkaluan pak në detaj e kemi diskutuar. E vërtet. Që ka qenë një nga ndeshjet më perfekte të Ismailit. Dhe është për të vlerësuar faktin që e kemi dhe Ismaili të fortë e kemi si alternativë. Vlahovici bëri një gol në ndeshjen e fundit, më duket. Po. Në Champions ishte me Sportingun. Dhe nuk bën më gola Vlahovici. Aq e ka. Bën një gol në 70 ndeshje. Më pëlqeu shumë që Ismaili u rikthye, luajti 86 minuta në një formë perfekte dhe kjo është një augur shumë i mirë për ekipin kombëtar. Më shqetëson pak fakti që Aslani këto ndeshjet e fundit nuk i ka nisur si lojtar formacionit tek Torino, por kam dëgjuar deklaratat e trajnerit të Torinos, i cili ka thënë që kanë një element tjetër që është po aq i rëndësishëm sa që është Aslani tek pozicioni i Aslanit dhe kështu që normalisht Aslani ka luajtur 10 apo 11 ndeshje në mos gabuam isli formacion me Torino dhe 2 ndeshjet e fundit i ka nisur 48% ndeshje. Po, e vërtet ka nisur ndeshjet e fundit. Stoli. Por gjithsesi sepse kemi hallin tonë, patjetër. Patjetër, na duhet minutazhi. Po, pa diskutim dhe entuziazm. Dhe humbja Napolit, po, me Bolonjën. Surpriza nga Bolonja, një ekip tashmë i konsoliduar në pesë të Serie A. Po. besoj se e mori me merit, apo Isli? Po. Jo, mos e drejt. E dominoj. Po mos harrojmë. Mund është Napolin, patjetër që është merit. Bologna sezonin e fundit e ka ngritur si thua nivelin. Domethënë pjesëmarrja në Champions League, ka 2-3 sezone që është aty dhe përsëri është foske forte edhe për këtë sezon. Kështu që italiano trajneri ka bërë një punë fantastike. E nisën jo mirë, por që nga java në javë ka konsoliduar dhe lojën dhe pikët. Ato ka një projekt. Po, ka një projekt shumë serioz sepse u bën efektet u bën 3 vite që janë lart, po synojnë Champions League-ën, ndërkohë duke fituar të ardhura, po nxjerrin edhe lojtarë të ri të cilët edhe po i shesin, dhe kështu që vërtet është një
skuadër shumë serioze dhe një projekt shumë serioz. Mirë. Interi vend parë, komplimente. Patjetër. Mos harrojmë edhe Romën. Aty me Interin, do e them, unë i qëndroj Inter, Roma, Napoli, nuk e ha poshtë Napoli. Efekti Gasperini pa diskutim që është një trajner shumë i madh, por dhe Milanin nuk do ta lejë mbrapa. Allegri është patjetër një mjeshtër i Serie A. Ekipet janë aty me 2 pikë. Normal. Tani do bëjmë edhe çik tifozdik edhe për Milanin se kemi një Glitarin që na bën krenar. Patjetër. Mirë, që të hidhem tash shpejt tek Bundesliga dhe tek Liga 1 franceze, të dyja bashkë, duke qenë se kanë, po themi, s'po them më pak interes, po kanë më pak surpriza, po e them kështu. Megjithëse surprizat nuk kanë munguar as kësaj here. Siç është për shembull barazimi i Bayernit të Muniut me Isha shpresë që Bayerni ta humbte këtë ndeshje për ta bërë çik fare Union Berlin, po Bundesliga, por si përfundim Bayerni ngjelet Bayern e barazon minutat e fundit 2-2. Ka barazuar dhe Dortmundi gjithashtu. Pikërisht pas se Bayerni është një Leipzigut ndaj Hoffenheimit. Dhe humbje Leipzigut ndaj Hoffenheimit. Bayerni është një ditë keqe, sepse njerëz janë ata do gabojnë një ditë. Por problemi është në Gjermani nuk përfitojnë rivalët. Si Dortmundi dhe Leipzigu që kishin mundësi ta ngushtoshin sadopak diferencën me Bayernin, nuk arrin të fitojnë. Kështu që Bayerni e ka të thjesht fare Bundesliga, shekon ta diskutojmë këtë. Nga ana tjetër në Francë, nuk doja të leja pa përmendur. Jo, do t'i përmendim gjitha, thjesht jam duke i përmendur. Nuk doja të leja pa përmendur efektin Harry Kane ke Bayerni sepse po shënon gola me thas. Okej. Urojmë të shënoj Serbisë dhe të pushoj me Shqipërinë. Ndërkaq në Ligën 1 franceze, Lyoni me PSG-n fiton PSG jashtë në Lyon pra, dhe Marseilla që ti ke shumë qef ka bërë detyrën dhe ka fituar me Brestin. Kam shumë qef sepse trajneri De Zerbi është vërtet një trajner me vizion futbollit evropian dhe bashkëkohor, të cilën unë e vlerësoj dhe e pëlqej shumë. Uroj shumë që një ditë De Zerbi të jepet shansi të drejtojë një skuadër të madhe, emra të big, që kanë shansën që të fitojë dhe trofe. Por duke e treguar me Marseille, duke e treguar dhe me Brightonin, mos harrojmë Brightonin, unë e vlerësoj shumë si trajner. Uroj që Marseille të vazhdojë kështu që ta rivalizojë deri diku Paris Saint-Germain, por pa diskutim që Parisi ka 2 skuadra në Francë, që mund të fusë edhe ekipin e dytë dhe ta fitojë kampionatin francez. Por ama dje fitoi me vështirësinë më të madhe kundër Lyonit në minutën e 95, fal një goli të Joao Neves në goditje standarde. Individët të zgjidhin ndeshjen në momentet caktuara. Jo, ishte një goditje standarde, rutinë që i ndodhet çdo skuadre, por duhet të them që ishte një fitore në frymën e fundit. Pa diskutim. Është Parisi në vend parë me 27 pikë, ndjekur nga Marseilla me 25 pikë. Pra nuk është se janë shumë larg. Marseilla është rival direkt. Uroj të vazhdojnë kështu. Edhe Lenci është me 25 pikë. Lenci bëri surprizën Monaco me 4 dhe mban hapin me 2 kryesues.